Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala eşrefil enbiyai vel mürselin. Ala nebiyyena Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Falenderim edhe lavdatet i takon vetëm Zotit e Madhërisëm. Ate falenderojmë dhe vetëm prej ti u dhëzim të mirëfillt kërkojmë. Për shëndetit tona, salavatet tona më të nxehtë të ja dërgojmë profetit ton Muhammedit a.s. Shpëtimi të djetëve qofë mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndeshëm, dhe mbi çdo besimtar dhe besimtare të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, e lutim Zotin e Madhërisëm që këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit, që Allah subhanahu wa taala të na pranoj agjërimin, të pranoj leximin e Kuranit, të pranoj lutjet tona edhe çdo vepër të mirë të cilën ne në vazhdimsi e bëjmë për hir të Allah subhanahu wa taala. Zoti i madhëshëm t'na pranoj edhe t'na bëj për i robëve të ti të sinqer. Pa dëshim se gjdo besimtar dëshiron që gjdo vej për të cilin e bën për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala, aja duhet t'i shpërblehet. Por njëriu që t'i shpërblehet, një vej për duhet dëtyrimisht t'i plëcoj disa kushtë, disa kritere. Kriteret jonë të natyres e jashme edhe të natyres e mbrëndshme. Pa dëshim se ato kritere të natyres e mbrëndshme jonë njerëzakonisht të rëndësishme ose do thëja jenë shumë të rëndësishme sa ato të cilat jonë të jashme. Pa dyshim që një prej kriterëve që duhet që çdo vepër njeriu të pranohet para Allah subhanahu wa ta'ala për pas besimit të sinqert në Allah, pas taj sinceritetin në adhurim për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala, duhet të ketë njeriu zëmërgjërsin për besimtarë. E din fare mirë që njerëz të devotshëm, duke filluar prej sahabeve, tabiinëve e kështu me radhë, çdo herë prekupimi i tyre ka qenë që zemrat e tyre t'i pastrojnë prej xhelozisë, urrejtjes, armiqësisë, konflikteve e eventuale me besimtarët. Parashyrë se pastrimi i zemrave është jetësor që njeriu të arrijë shpërblimet e mëdha tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë e shohim se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëri prej tyre siç është Abdullah ibn Mas'udi, ka thënë sikur të agjëroje të ditën, të falja namaz të natën, edhe përkupimi im të ishte në adhurim, nuk do të më mjaftonte. Nuk do të më mjaftonte sikur se në zemrën time nuk ka dashuri ndaj atyre njerëzve të cilët i dojnë Allahun subhanahu wa taala, edhe nuk ka urrejtje ndaj atyre njerëzve të cilët bëjnë gjunoha apo nikosisht janë edhe jo besimtar. Kjo thënie e këtij njeriu të madh edhe shumë njerëzve të tjerë të tillë, të cilët janë shprehur në forma të në këtë formë me shprehje të ndryshme, jep me kuptuar që njeriu e ka të obliguar që zemrën e tij të pastron prej çdo urrejtje dhe armiqësi. Dim hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që veprat të hanëve edhe të ajeteve ngritën në qiell, e të gjitha ato vepra pranohen përjashtim atyre njerëzve të cilët në zemrën e tyre kanë urrejtje dhe kanë armiqësi. Njeriu duhet të ketë shumë kujdes edhe që zemrën e tij çdo herë të ushtrojë edhe të angazhojë që çdo herë t'i dojë besimtarët edhe t'i dojë veprat e mira. Pavarësisht nga njëherë njerëzve ju ndodh që të kenë konflikte të ndryshme, por nga disa për tyre kanë mundësi që ti të i kalojnë, ndërsa disa të tjerë nuk kanë mundësi që ti të i kalojnë. Por ne jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, kur një prej objektivave të muajit të shenjtë të Ramazanit është që njerëzit të bashkohen në syfyrin e tyre, të bashkohen në ndalimin e prej të gjitha atyre gjërave të cilat Allahu subhanahu wa taala e ka ndaluar, si ushqimi, pija, marrëdhëniet edhe kështu me radhë. Por gjithashtu të duhet që të besimtarët në kuadër të agjërimit të tyre të bashkohen në vllaznillak, të bashkohen në dashurinë ndaj njëri tjetrit, të bashkohen në
të gjithë ato urna në të cilët Allah subhanahu wa taala i ka urdhëruar besimtar, të bashkohen në sefyrin e tyre, të bashkohen në namazin e taravis të tyre, të bashkohen në lutjet e tyre. Faktikisht në çdo formë që njeriu e kryen ritualin e agjerimit të tij, çdo formë ka mundësi që të nxjerrë dobin e bashkimit. Duke filluar, lënia e sefyrit është në njëjtën kohë, agjerimi bëhet në njëjtën kohë, iftari është në njëjtën kohë, lutjet janë të përbashkëta, leximi i Kuranit është i përbashkët, sofrat e iftarit janë të përbashkëta, kështu që njeriu këtë duhet të merë si mosër edhe mesim, nëse ka mbetur ndonjë urrejtje, ndonjë armiqësi në zemrën tënde, ndonjë vëllaut besimtar, ose ndonjë dikujt të afërm të teje, automatikisht pastroje zemrën për kësaj gjelozie, edhe fale vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ashtu sikur se tregon më së miri Muhamedi alayhis salam, kur kanë qenë duke ndajtur me shokët e tij dhe ka ardhur një njerëz dhe ka thënë pejgamberi alayhis salam, ky njerëz është prej banorëve të xhenedit. Ai njerëz ka qenë i njohur tek ata njerëz të shokët e pejgamberit të sahabët, dhe një ditën e nesërme gjithashtu ka thënë pejgamberi selam, do të hyje pej derës një njerëz prej banorëve të xhenetit. Nikosisht e njëjta gjë ka ndodhur ditën e tretë, kur pejgamberi selam ka thënë, ne do të hyje nga dera një njerëz prej banorëve të xhenetit. Atëherë Abdullah ibn Abbasi ishte kurështar të di se çka ka bërë ky njerëz që është prej banorëve të xhenetit, dhe shkon dhe kërkon leje atij njerëz që t'i bën që t'i bën konak, në atë kuptimin se është duke ju arsituar se ka ndonë një konflikt mes ti edhe mes babes. Kjo kështë vetëm si arsy ose si arsy, ndërsa për pavija tina është të dije se çka bën ky njeri që është për banorëve të xhenedit. Dhe kështu që pas qëndruarit e ti disa dit ose disa nat, kështu me rad, dhe e pytat duke thënë se unë realisht nuk kam asnjë konflikt me prindrin e mi, me prindë e mi, por aja që me ka shty që të vitë e ti është fjala pejgamberit selam, që ti jepi banorët të xhenetit. Atë që e pashë që ti nuk kishe adhurim ashtë ma shumë se sa që kemi na, nuk kishe sadak ashtë ma shumë që kemi na, por qka është aja që ti të veçan në prej neve. Edhe kjo njëri u i përgjith se unë sa arë që të bi në shtratin tim, fillimisht ja u bëj halal dhe e pastaj zemrën time për i gjdo urejti, për i gjdo armitësie të mundshëm ndaj njerëzve. Realisht, kjo është një vepër madhështore që duhet të bëj si cilin njeri. Njeriu ka mundësi që gjatë muajt e Ramazanit të abstenon dhe të ndaloj vetën e ti prej ushqimit, prej pijes edhe ndalesave të tjera, por është shumë ma e vështirë që të ndaloj vetën e ti prej urejtis ndaj dikush, ndaj ofendimin ndaj dikuj, ndaj nëshimin të nëshmurit ndaj dikuj tjetër. Atëherë, të ndëruar vëllezër dhe motra, edukani vetën tuaj që në zemrën tuaj çdo herë të kultivoni dashuri, të kultivoni respekt, të kultivoni dashurinë ndaj njëri tjetrit. Pavarësisht se ndoshta njerëzit nuk kanë mundësi që të sillen në mënyrë korrekte ndaj teje, por dashuria e jetë që tjetë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, duke ditë se ky njeri është prej njerëzve të cilët e dënë Allahu subhanahu wa taala, atëherë kjo të shtyn akoma më shumë që ti duash besimtarët, pavarësisht edhe nëse të kanë ofenduar ndonjëherë, edhe nëse të kanë nënçmuar ndonjëherë, ti për hir të Allahut subhanahu wa taala, edhe për hir të agjerimit tënd, për hir të kësaj sakrificës të madhe të cilën duke bërë në çdo iftar të tonë kur të lut Allahun subhanahu wa taala, e lut Allahun që ti falë të gjithë besimtarët, e në mesin atyre edhe ata njerëz të cilët ndonjëherë ndoshta të kanë ofenduar ose të kanë nënçmuar. Nëse këtë mesazh, Nëse këtë mesaj e kuptojmë gjatë muajt e Ramazanit, realisht do të nëndihmaj që edhe gjatë muajve të tjerë në vijim, do të edukojmë vetën tonë që të krijojmë raporte korekte me besimtarët dhe besimtarët, vetëm për hir të Allah subhanahu wa taala. Edhe në fond, them se i lumi a njëri i cili e ka pastruar zemrën e tij së urrejtëri ndaj besimtarëve dhe besimtarëve, e në veçanti ndaj atyre të cilët e kanë ofenduar ose kanë nënçmuar ndonjëherë. Kështë që e lusim Allah subhanu wa ta'ala të gjithë besimtarve dhe muslimanve në përgjësi të apranën agjerimi e tëre edhe të bëjnë me zemrat të pasrëta, edhe ku të dalin para Allah subhanu wa ta'ala të jenë zemrat të pasrë ato të cilët i shpëtojnë njerëzit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Oh,
Allah.